Mirëmëngjes, zonja ministre, pyetja e pare ime drejtuar për ju është, a keni ngrënë mëngjes? Se unë po ju ofroj mëngjesin e spitalit Lushnjë, pacient. Ky është mëngjesi që hahet nga pacientët e spitalit Lushnjë. Dhe nga auditimi që keni bërë ju, ministria juaj, në punë nuk është kuzhinjere, po është infermiere. E keni këtu. E keni lënë ju me shkrim. Në kuzhinë, thot, punon infermierja si kuzhinjere. Që do bëhe, do presi Facebook, da mushin kos, edhe burrat ha njerëzit, si të marrin vitamina. Një këndor. E keni 3 zonjat grupit auditimit, është ky Jorgji Qeranmixhi, Zogulla Koto, Sonila Reshka. Thonë prej disa vitesh. U verifikuan ambientet e spitalit Lushnjë, nga kur rezultoi se lavanderia, magazina qendrore dhe kuzhina ishin në kushte të këqija, muret me lagështi, me myk dhe të pa mirëmbajtura, kushtet e ruajtjes së mallrave në magazin, kushtet e gatimit dhe kushtet e lavanderisë ishin të papërshtatshme, duke rritur riskun e shkaktimit të infeksioneve dhe dëmtimeve të shëndetit të punojësve dhe të pacientëve. Tani, këto e fillova me atët ju e jonu, që keni lënë me pjesën e juaj, tani po të them, po ju deklaroj timen. Së pari, pse keni zhvendosur godinën e spitalit Lushnjë, pse keni vendosur dhe latë prej 8 muajsh në një godinë në një qenef hane, ku është dhe sot, kur edhe nuk zbardhet lejen e ndërtimit prej 8 muajsh. Kush e mban këtë përgjegjësi që të gjithë pacientët e spitalit Lushnjë të rrinë në qenef hane? Kush? E dyta, si jeni me gjeografin? Kaq të vështirë keni që të kuptoni që ekzistojnë dhe qytete të tjera përveç Tiranës? Lushnja për shembull. Po pse nuk vini mbas kaq një deputet bërtet, gërthet, kërkon, pse nuk vini bashkë me mua dorë për dorë të vizitojmë ambientet e spitalit Lushnjë? Pyetje drejt për drejt nga pacientët dhe nga qytetarët e Lushnjës. Qa punë bën ministri i shëndetësisë? Rrin në aeroplan apo do të shikojë dhe spitalet që kanë në varësinë e saj?